Valla bre që janë ullë keq opozita në këtë farë specin e Fatonit. A që ju ka dalë kastravec, pe një specit vogël ju dul kastravec, janë ullë keq. Ku, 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 ku. Që mi ka kallë krejt, mi ka tërbu krejt opozitën, analistat, kur pi shoh këta analistat të kajt, të lshu studion. Nese këta pak i kanë shu edhe mielli, s'po kanë miell kësi të mirë, din. Ju ka ra firma, se jav ka nalë tash, edhe Vučići jav ka nalë ma para, nuk pi jep mo qysh jep ke për para. Tash janë të marrë kësi të përzim shumë me krune. S'kanë ma se 100% që mershin original prej Batunit. A tash ja, ama keqa, kur pramë Albini shkoj në Mitrovicë, tu këcy atje, tu vallëzu. O, ko, ko, nona jam, kur i nishe këta në studio knena, tu vajtu, e tu kajt, a, va, va, zemra, mal, veç ngone këtë farë Pevaqicën, këtë farë lirimin. Qërë, shka thejke për VV-në kë? Ngën. Asnjë, asnjë komunë dhe s'ka me fitu. Në gjyje të kuqe një ambële. Betona, thë. Që Vetëvendosja në asnjë komunë nuk fiton në parë. Nashta, që ko menu, që ko menu që në Mitrovicë. Po? Po të kemi po këtë Kosova që ashtu ishte Kosova. Që unë po ta ngjy, po të jetë. Valla e mund. Ja, s'ka shans. S'ka shans? Shans nuk ka, hajde me kur. Valla e mund. Qërë këtë tjetër i LDK-së. Qërë. Gjuha e shantazhit në studio televizive. Ky është zëdhënësi i shantazhit. Për çka? Ky është zëdhënësi i shantazhit. Kjo gjuha e shantazhit. Ka pas një fushat për mendimin tim linçuese dhe intimiduese ndaj UBA-s dhe ndaj jush. A ke ngrit, a mendon me ngrit padi penale, sepse Padi është e drejtë tash ka mole. qenë direkt linçuese dhe intimiduese dhe unë mendoj që fushata linçuese dhe intimiduese ka pru deri këtu. Që ky njeri nuk u ndi i sigurt. Ky njeri nuk u ni i sigurt ky. Për i herët, kishin lyp me shkarku Albin Kurtin, jo, se ka dal kundra këtyne sondazheve që i kanë ba hajnat. Edhe këta pevaqicat e televizioneve tona për i herë kishin dal me shkarku Albin Kurtin. Ja, thash kur i pash këta, zemra mal po m'bahet që për çdo ditë po ja shoh fytyrat, çfarë fytyrat pista kanë, edhe po prishin ama shumë. Kur e pash pram Milaim Zezën, qysh i kishin dalë damart në fytyrë, veç këqyrën e mirë detaje, veç këqyrnja kryt qysh i kishin dalë pej natit që ka hup Mitrovicë, i kish dalë tu, krejt komplet tek Honald, ju kish aj kryt, sikur me hongër bletat, a grejzit, a heq e dyja, dojnë më kup, më tranu krejt. Se shka unë ka bëhet, me ta nuk e di, veç kë si king Albini, bosh heq nuk po, s'po lodhet për ta. As nuk pe llogarita si qenë me lik, anima këta televizionet, këto pevaqicat e televizioneve, qëta gazetar që pe thojnë vetit gazetar, këta as i kudra nuk i llogarit. Bosh kudër nuk i llogarit. Se jo janë do zagor të mirë që po shkojnë 2-3 mjera, këta si laskuca zagor të rrugëve që gjëna mi pa, edhe tash edhe janë prish pak në fytyrë, edhe po tutna, kanë herë po më dhimen, po tham, mërë mos po qmenden krejt, e çka me bo, do të mi qu në dëm shtimës, është që të tjetë. Jo, e përmenda edhe ma herët, ka qenë që ajo. Po, okej. Ideja S'di shka ka bëhet, bu. Nuk e di shka ka bëhet me këtë për Albinin, qërë kë do të themelohet kë tjetri i PDK-s, del kë thët do të. Gjuha serbe dhe gjuha shqipe të jetë e barabartë në gjithë territorin e Kosovës, alfabeti cirilik duhet të jetë në gjithë territorin e Kosovës dhe të njihet e drejta. e 40 kishave dhe manastireve që të kenë atë territorialitetin e garantum tyre, Asociacioni i komunave duhet të Qyre Xhavit Haliti, për qët punë keni hup Mitrovicën? Njihet gjuha serbe dhe gjuha shqipe të jetë e barabartë në gjithë territorin e Kosovës, alfabeti cirilik duhet të jetë në gjithë territorin e Kosovës. Tash edhe që cirilik tash duhet me mësu ne. Jo, sipas PDK-së. E 40 kishave dhe manastireve. 40, se një e kanë pas njoft, tash 40 të lypë. Qyre opozitë, që kjo është arsye pse Albini po shkon tu u rrit. Për çdo për çdo ditë po shkon tu u rrit ka 1%. Se del ky i PDK-s thot do të gjuha serbe me kon e barabartë në krejt Kosovën njëjtë. Tash në katun temen atje asnjë shka, na do të me mësu qirilicë edhe rrugën te na do të me, me shkru me qirilica. Se po thot PDK-ja. Del ajo Hikmetja, ajo e zeza, del thot, na s'kena problem me listën serbe kurgjo, thot na kem problem veç me Albinin. Del ai pupe e Gazmendi i Pejës me pupa atje, aja pëlset në fytyrë i thot Kosova Metohia ky zgardhinjet. Edhe tani Po ankohej te Albini pse po fiton Albini? Po normal që fiton Albini o burrë. Kush ka me fitu këtu? Kush ka me fitu përveç Albinit? Po s'keni shans me mujt Albinin edhe 50 vjet me jetu Albini po ju baj be. Në shka doni që edhe 50 vjet me jetu Albini, edhe 100 vjet me jetu Albini, jo pevaçica e kukavica të opozitës mujshi me mujt Albin Kurti, shka doni keni për me. S'moni burrë. Se nuk keni as atdhetar, as patriota, as... Veç hajna! Veç këqyrni mi vjedh tash që ato 4 milion që ka bo Albini me nxe rriti buxhetin 4 milion, që ato e keni problemin ju. Nuk e keni problemin të Kosova, as të populli. Jo, ju e keni problemin që ato mi, mi marrë, mi, mi shnu që ato 4 milion, mi marrë, bile t'paktën 2 miliard mi marrë. Tash llogarit e ka 4-5 miliard për çdo vit, për 4 vjet me fitu këta, ku, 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 shka kishin bo këta. Haj, ku, ku, mama. Hala nuk po muj me kuptu a kon balotazh Mitrovica a Skenderaj. Ishin qu krejt atë Skenderajt, Kam përpjetë tu bërtit, dojmë rivotim. Thash, a kon Mitrovica burrë kallxonëm dikush në komente, a kon Skenderaj se për besë më ka hup fija krejt. S'po di tash kush, ata të Mitrovicës nuk bojnë za hiq, këta knena të Skenderajt quhen, krejt kishin dalë prej sabahit nëpër televizione, anena, knena, t'i kishin thirrë gjykatës, ata prokurorët prej Skenderajt i kishin qu atje, Ah, thash, pa i PDK boll bre Mamushën që e kishi pas marrë, e keni fitu me qatë Krasniqin, shka po lypni ma shumë edhe ju. Mëse te prane, merr keq, ja vota, ja nena, pa me fol për hajni, na dim që në Skenderaj në kohën e Hashim Thaçit 132% dilshin me votu, bane men Pej vorrëve, viu, me traktora shkojshin. Ma, për hajn, bile për hajnit votave, juve që ta kanë me folë. Me prekolica kena bajt vota për juve. Me prekolic traktorit kena bajt vota për juve. E dini jo shumë mirë, mos shiti tash patriota kishe se dini. Për hajni mos e akuzoni Albinin, se nuk i ka, ai nuk është hajn. Për hajna e na ka na, deri në 2015-ën, 2017-ën, na, veç kur ka ardhë Albini, ne ka nalë pak hajnien. Se për ndryshe na, e kena sakatu, a, hajnien, ani për vota, e na kon nizhi, nizhi e na kon, s'ka pas kush që na, që na del përpara. Sakatoj shumë krejt. Lene këto, se me zor s'munësh me fitu, o burrë. O vëllai, që është ka po i tham, edhe 35 herë me shku në rivotim, po menoni që keni me fitua, veç keni me hup edhe ma zi. Po lene këtë muhabet mshelne kryen pas qysh e ka nis me kon votat e lira, lene gjinën rahat, e dini që keni fitu. A di pse e dini që keni fitu? Po e jep një shembull juve të PDK se nashta dikush nuk e din. Exit pollet e opozitës dole në ora 7 fitore në Mitrovicë e PDK-së. Të njëjtën kohë në ora 7 Memli Krasniqi akon në Prizren. Tash llogarite, sikur Memli Krasniqi ta kish ditë të sigurt që fiton Mitrovica, ai s'kish shku në Prizren, po kish shku në Mitrovicë me festu. Po në ora 7, kur kanë dalë Baton Stanishiqi, kur ka dalë që ka thonë PDK-a ka fitu, ai në ora 7 akon në Prizren. Kryetari i partisë, se e ka ditë shumë mirë, përpara e ka ditë, jo qatë ditë, po edhe ma herët e ka ditë, edhe qatë ditë e ka ditë, edhe në ora 7 në mramës e ka ditë, që nuk mundet me fitu në Mitrovicë. Për qatë punë e ka shku direkt në Prizren, kishe po baj diçka me festu atje. Atje ka pas fitoren e sigurt, s'ka pas shka me shku. Po ai e ka ditë sigurt që ka shku atje. Se normalisht, kryetari i partisë u dasht me shku sipas këtyne analistave, krejt exit pollet e këtyne, ai u dasht me shku në ora 7 me kon atje në Mitrovicë, 7 e 2 minuta me dalë me festu, edhe me hec përpara. O këta manipulimet bëhen qështu. E kanë qitë exit pollet për me bo si dredhina. Në qoftë se muna minutat e fundit me shti naj paket plus 2-3 mi vota, 4 mi vota, na pe qesëm exit pollet që kena fitu, edhe tani thojmë, jo po nuk është kjo hajni se qëre edhe exit pollet po thojnë që PDK-ja ka fitu. Jo për qëta e keni bon këto marrëveshjet me, me ata. Jo që nuk e keni bon për tjetër sen. Ju e keni pagu Baton Stanishiqin, e keni pagu atë tjetrin e atë tjetrin, veç me thonë PDK ka me dale para, që në momentin e fundit mushi me shti në farë sanoki me kuti me, me vota mrena në kun, me lanë që ato dhe u kry puna, fitoj PDK me hajni. Po s'mundi me fitu, Albini s'ju len edhe me vjedh, sa i vetë për vete nuk vjedh, po edhe juve s'ju len me vjedh. Qa e keqe Albinit është, qa edhe juve jav ka nalë hajnien. Ju plus ju ka bo patriota, ta shpedon ju që kënë shumë, a Albini ju ka bo patriota juve të PDK-s. Se për këta të PDK-s, ta mos, këta janë patriota në konta gjithmonë. Ja, pa, patriota din për, për Serbien, jo për Kosovën. Ta patriota, pesë vaktet e kanë pas patriotizmin kështu në zemër kanë pas. Ta s'kanë problem me shki këta të LDK-s hiq. Ama këta të PDK-s kanë met nuk po dina me shku me, me, me PDK me shku me LDK-n, a LDK me shku me PDK-n. Po nëse e vesin është ata devollistant, ata ju kallëzojnë më mirë se ata e dinë se ata kanë ndorë LDK-n, knena PDK-n, Skenderoj. Po bëhet mirë, besoj që bëhet mirë. Po çka kisha dashtë unë me thonë diçka, edhe me bë thirrje Albin Kurtit, me jav dhanë bre këtë komunat juve, nashtë. Pse ai më marrë ai me komuna për shembull? Ai nuk është me hup energjinë Albini për komuna. Nuk po më duket be interesant. Ai është veç për, për, për shtetin, për qeverien, për arsimin, ushtrien, punësimin, qëto sene, armatimin, sene të mëdhaja, burrë. Nuk është ai më marrë me, me, me Albini me kanalizim. Pa nuk i shkon, nuk i ka hi ai më marrë me kanalizim WC-ve. Lejav komuna qëto, që detyrë bile ata në të mirën me pastru rrugë, kanalizimin e WC-av, me, me prej naj therra, naj kaç, na kun ku del rrugës, me qenë endacak me marrë me sterilizu. Pse Albini më marrë? Më ngu mu Albin, në qëse nin këtë video, burr, jepja këtë komunat, jepja opozitës. Ata, ashtu kështu për tjetër sen s'kanë met. Ngom ti mu. Opozita, lejnë në komuna në të mirën me kanalizime, edhe kur kanë kohë mas dite, ta të opozitës vinë bojnë like ashtu në kanalin tem të YouTube-it, naj like, naj comment, naj sen, edhe, edhe me këqyrë në videot, videot e mija shpërndohen e heci ma shumë, për tjetër sen, këta nuk besoj që mujnë me, me qu pesh. Unë veç si këshill për të e Albin, se ti ban shka dush, apet e din, po s'ki nevoj të më marrë me komuna e me kanalizime, burr. Lej ata, lej opozitën, ashtu kështu ata sen bre tjetër sen, nuk janë gjendje me bu. Qatë detyrë le, burr, edhe fitojnë pak, qarkullojnë pak pare, mos, mos i me të krejt tash edhe komunat ke nis me e marrë. Pej dyve, tash 7, në zgjedhjet e ardhshme në 14. Mos, mos u ban ti për me gërnaq krejt, lej, nesër thirre krejt, shkarkoj krejt kryetarët e komunave të shtatit, edhe lej atyne, ata në të mirën me kësi punë të rrugëve, qenve, kanalizime, ujësjellësa, me prej drun, me sharrit, me, me qa drun, me si sene, lej ata, mos e merr ti, mos e hup energjinë në si punë vogla, burr, se ty të kem për punë mëdhaja. Nuk të kena na ty për më marrë me, me le opozitën. Ngo deputetin që ka po them, le. Nuk ja vlen më marrë ti, me hup këtë energjinë, më marrë me, me komunën e Magurës, le PDK-s Magurën, Mamushën, le PDK-s. Krejt do gjysën anej, gjysën nej, le do LDK-s, do AAK-s, do PDK-s. Mos kqyr mi, mi, mi sakatu se tani për me po na vjen keq edhe prej tyne, edhe prej analistave po na vjen keq. I çmend edhe ata. Tash i kanë shu edhe ai milli bardh, s'e di a ju ka harxhu pe kanë fallca, nuk e di shka. Alkoolin s'po mund shumë me, me pi se s'po ja ban në trupi. I kanë shu, i kanë shu krejt. Në dëm shtimes me, me qu s'ka vend. Jo, burr, ma, për bes nuk, ti nese, nese, ti ban shka dush, veç unë si këshill për të jap, ti ban shka dush, ma, jo, bre, burr, nuk, nuk jeti për kësi punë. Më mëgu mu kurrë s'kisha dalë në zgjedhje komunale. Vetëvendosjen e kisha lanë veç nalt atje, këtu opozita në të mirën me qëto sene, edhe ashtu kështu kanë kohë boll, për tjetër sen nuk vynë, edhe ishin shtyn mes veti që ato në zgjedhje komunale. Ti kishe najt atje nalt, këta kishe najt poshtë, a qaq? Nuk ban. Nëse po ju përshëndes një herë, kaloni bukur krejt, deri në videon e ardhshme, ju përshëndes. Faton Peci e kall atmosferën kur ka ni që Memli Krasniqi dha dorëheqje. Ngone. Opa! Kalle, Faton, kalle. Edhe të e bon kështu me gishta, cak, cak. Ngone, ngone. Po çka deshta me thonë unë tash, se kuptova pse ka dhonë dorëheqje pa i sa konë kur kryetar, na veç e kena thonë kryetar që ashtu, sa e kur kryetar, sa konë se dosh me thonë heq dorëheqje. Aj, nashta krejt i ka pos, ama veç kryetar, sa konë në burë. Ka mujtë hiq mos me dalë në televizor, mu largu që ashtu, Pse a ka vret nakush për zotin, e ka vret nakush Memli Krasniqin, mendimin e tina, shka thet aja, pa ja, bre, burr. Pa njëjtë LDK-në, atë Hamamgjikën, edhe Memli Krasniqin, këta s'janë vetë kurrë. Është pram në emision, Hamamgjiku theke do të marrëm masa, po do të presim hala. Se hala nuk ju ka ardhë urdhni pe Skenderajt LDK-së shka me bo. Se dihet për LDK-në vendos Skenderaj, për PDK-në vendos Skenderaj, këta veç kryetarë janë. Këta dy po ju garantoj që nashta se di sekretar me e thonë, pa sekretar s'janë. Se për kryetar kurrë s'janë konë, as nuk kanë me konë hiç kurrë. Hiç, bësh hiç kurrë. Ata në të mënuar më bë bashkë sa dush. LDK-ja, PDK-ja. Ama njëherë për njëherë as LDK, as PDK kryetar nuk kanë. Kryetar, veç në kryetar e kanë në Skenderaj që atje ai i ngrej për veshi këta krejt, vinë, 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 të poshtë e përpjetë, se ja bre këta. Ane, tha do të me konë Memli Krasniqi, tha do të me konë, tha, kandidati për kryeministër, tha do të me konë edhe kryetari i partisë. Tash po dojnë me marrë në qafë edhe Bedrijen. Pa i hupi para dy mujve, tre mujve. Të ju, në që se keni një ide me shti një kryetar të ri, një diçka të rej me prunë, se Bedrija hupi, Memli hupi, tash, unë e kam një propozim, po nuk e di sa ja vlen, për me qu 27% besoj përveç Ramiz Lladrovcit, PDK-në kërkush nuk mundet me qu përpjetë, se ka marrë teporzën. Nuk ka kush që nal. Ramizi besoj që mundet me qu deri 27%. Edhe ai ma nalt s'mundet. Edhe pse kam shumë dost e, e përkraj shumë, a di? Po deri 27% se ai është vetvetja. Një njeri që kur fol si Ramiz Lladrovci, çdo 3 muj dit e len një fjalë për, për 400 vjet, që kanë më fol fjalët e tina. Tash mirë e keq, po fjala, fjalë që i len ai, i len për, për 400 vjet të ardhme, kur fol Ramiz Lladrovci. I vetmi njeri që mundet me, me ngrit pak, për shembull PDK-n është Ramizi, se për tjetër kush, vallaj, te poshtë mund me qu, ama përpjetë Nuk besoj. I pashë që kishin qitë përherë do emna kush mundet me kon Abelard Tahiri. Abelard Tahirin 7% e bjen përnjëherë. Bedri Hamza mundet me majt që ato ka 20% që. Këta tjerët, kur i pashë do emna, Ganimeti Musliu 6%, s'di kush ke tjetër, edhe një ke, s'di kush ke, edhe ai 4% e bjen. Amo, Ramizi besoj që e kish qu dhe 26-27% e kish qu PDK-në. E i vetmi njeri në Kosovë që është i drejt për drejt, është vetvetja, a është në televizion, a është në stadium, a është në kafe, a në restorant, a në shpi, Ke ku ke, ai është origjinali. Nuk është ai fallci që kur e sheh në televizion e thu a e nin shpirtnisht e nin që tu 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 rrejt. Ai nuk din, ai nuk ka filtera. Ai që ato si në televizion, si në shpi, ai njëjtën ta thet. Nuk i hanë palla për njeri gjallë. E për me hec, në që se ngoni deputetin një të PDK-s, bane Ramizin kryetar të partisë, ai besa bes e shkurton do, do, do lidhje që janë prej kryetarllakëve që janë një 7-8 për masa nina, edhe ky për me bëhet kryetar, se tina nuk janë një, se ky nuk e ngon kërkonin, se ky është taman A din se. I përngjan pak, pak Albinit edhe, është njeri që reziston, nuk është dingi, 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 s'është si si Përvaqica, nuk është në gjendje tri fjalë me lidhë në televizion. Ramizit kallë. Nëse, ju e dini, ju bani shka doni, po veç e dhash si mendim se është punë e juj. Dhe për qësi si mebli që i bini kryetar tjetër, pff, nuk e di dhe ku mundi me shku ju. Dhe në 12% nashta, 13%, s'besoj që mund me shku më natë. I vetmi njeri, po e garantoj, i vetmi njeri që mundet me qu PDK-n 26, 27 përqind, ka mundësi e 28, 29, është Ramizi, se është original. Ai nuk ka kopje, ai s'ka filtera, ai s'ka kurgjë, ai është gjithmonë 24 orë edhe në telefon e keni ni kur ta thirr dikush, ai është i njëjti. Si është me mu, si është me ty, si me atë tjetrin, si me gjithkonin, ai është nishi. Për PDK. A në qoftë se doni me ra në 12%, tash mundi me zgjedh kanë doni ju. Po, keni kujdes se fatoni se nal valën edhe një 70 vjetë. A ju sakaton fatoni. Qysh ju sakatoj në Mitrovicë, tash ju sakaton në zgjedhjet nacionale. Aj, aj, fort ish, aj s'pe nalke valën heq veç të këcy për rike. A, më ka habit krejt, shumë i fort aj. S'po foli për Albinin, se me fol për këto, ky jo kallë krejt, po fatoni, aj, çka e marrën? Se jo, për, për Albinin s'po foli, se Albini, pff, aj është, është pejgamber është për juve, jo, jeni larg atina. Nëse po e përshëndes PDK, inshallah bani më mirë. E gjani një kryetar më të mirë. Pak hajgare me juve, më ju bon pak më shumë nervoz. Po, ju ka përcen, nuk është problem. Mas 2-3 dite, qetësohej. Edhe kryet zgjedhjet Mitrovicë, pajtu, pajtoj me humbjen e ne, pajtoj me humbjen e, e kryetarit Dashën që keni pas që dha tërheqje, pajtoj që Albini e ban qeverinë, pajtoj që i hopni zgjedhjet, edhe ma mirë relax, se për me jeni në depresion. Jo, jo çmontoj ky Albin që i krejt. Edhe mu ka njerë po m'vjen inati qysh po ju mundsht. Se s'po kam qef me mu që kaq keq. Po Albin, çka me bo? S'mundem me ndryshu Albinin. Është qa që është. PDK-n ma ka marrë përmaja. Aq ma ka rrok përmaja prej tananve, prej snaltit, poshtë, anash, majt djathtë. Punt janë shumë keq. Veç ka marrë Teporzën nuk ka kush që e nal. Po pritet më da në katër grupe, Mitrovicë, Skenderaj, Drenas, Suharek. Tash qysh ka me shku hesapi tanën shihet, po në qoftë se marrin kryetarin edhe e qesin si kukull qato prap tap edhe me thonë hajt se po bona diçka, unë për veti nuk besoj që mundet me pas sukses Bedri Hamza, se ka hup një 5-6 herë në zgjedhje. Edhe shka është ma e keqja që le që ka hup, po ai nuk mundet me nal edhe ramjen e PDK-s, se ka nisë të porzës, s'ka kush që, a ke pa ka njerë kur në kom kur tërthurësh, s'ka kush që, që të, veç ku të nalesh me nefastami. Edhe këta e ka nisë me marrë të porzën, është këgja problem më nal. Tash, me thonë drejtën, i vetmi njeri që mundet me nal këtë farë ramje të PDK-s, mundet me kon Ramizi, se e dini krejt që Ramizi është ma origjinali prej krejtve në PDK. Ai është vetvetja, ai është i njëjti si në televizor, si në shtëpi, si ka dush që ai është qaj, nuk ndryshon. Këta tjerët, Bedria ose Enver Hoxha, cili do që ta marrin, unë e besoj që kanë me hup një 70.000 vota secili prej tyne. Nuk kanë. S'kanë karizëm, nuk kanë, nuk janë për, për lider. Mundet me konë një ministër nashta i mirë, mundet me konë, s'po di, profesor i mirë, po me konë lider i një partie, Bedria nuk, nuk i ka, s'i ka ato vetit, nuk është njeri që i ban përshtypje dikuna kur del në televizor, a din. Është shumë, shumë i urtë, jo i urtë, se ka edhe gjënë të urtë, po kur flet, e ka një farë, s'e di, nuk ta mush menen. Enveri, qashtu Enveri fol ma mirë kështu në televizion e sene, po Enveri ka do të kalume, që aja ka ngjitë, se ka ngjitu në tybe nuk e di, po aja kalume atina ko me njek të jetën që ka thonë me fitu që kjo unë shkoj në Beograd, edhe aja që e fjalën që s'është e vërtet, a s'është e vërtet nuk e di, se s'e kum ni personalisht, po që ajo e, pen, e penalizon shumë Enver Hoxhën. Edhe asnjani nuk janë kandidatura që mund me majtë të paktën me nalë Ramjen. I vetmi që mundet me nalë Ramjen është Ramizi, se Ramizi mundet me bashku edhe grupe tjera. Përveç Skenderajt. Po Skenderaj bashkohet kur e sheh që s'ka ka me e majt, ata të Skenderajt pajtohen edhe me Ramizin se e shohin që Ramizi tek e fundit veç vet i ka 20.000 vota, nuk janë pak me pas 20.000 vota personale. As Bedria nuk i ka 20.000 vota, as Samia nuk i ka 20.000 vota në Skenderaj. Pas Enver Hoxha nuk i ka 20.000 vota në Suharekë. I vetmi njeri që i ka 20.000 vota e ma shumë, personale i ka Ramizi. Tash, qajo është që unë e besoj që mundet me kon njeri që mundet me majt pak a shumë këta PDK-në që mos me shku me ra teposhtë. Se qysh mi ka rrok përmoja, janë, janë pak si kanë hi me një udhëkryq që nuk janë tu ditë ka me majtë e ka me shku e shka me bo. A me shku në djathtë, a në shmajt, a përpjet, a për mas. Po ma shumë se që janë tu hecë për mas, nuk po shoh kurgjo ato në PDK, diçka që të ban përshtypje, ose një njeri normal që nalet edhe menon, thu këta mi bon konkurrencë Albin Kurtit, nuk pe shoh burrë. Unë krejt e din që unë nuk jam me PDK-n, unë jam me, me Albinin, po kandidat që po dojnë me qitë si kukull, nuk, nuk i ka aftësit ai më përball me, me Albinin. Merre këta të LDK-s, fol shka dush për ta, po. Shaje, stërshaje, ban shka dush. Qaq janë të rëndësishëm që edhe videon me bon për LDK nuk ta këqyrë kërkush. Qaq janë të rëndësishëm këta të LDK-s që edhe një video me bon as 300 vet nuk ta këqyrën. Se ka njëherë gjinja thojnë jo, po nuk është video në mund me ta këqyrë edhe 100.000. Jo, nuk është, a e ndodh një herë në vjet. Mo kur i bën 4-5 video dhe sheh që nuk reagojnë një parti politike, dije që ajo parti është në ramje të lirë, teposhtë tu shku. Këta të PDK-s apet, kur fol për PDK-n, këta të paktën reagojnë një pjesë. Edhe shifet që kanë kanë militant, kanë simpatizues, kanë kanë diçka. Amo këta të LDK-s, këta vetëm sen që kanë e kanë që ato struktura se kanë shkepnë në krejt Kosovën, 50.000 shefa i kanë ata. 50.000 të martum, po bëjnë 100.000, edhe kanë një thmi me pas, 150.000 vota i merr, qështu i morën ata votat. Po, kur fol për LDK-n, qaq të parëndësishëm janë, që as like kërkush nuk ta bën. Kur fol për PDK-n, këta like nuk bojnë, po të paktën vinë bile të shajnë, thojnë pse po na i kesh partijen. Ta apet janë pak ma Ma interesant është me fol për ta se bile reagojnë. Këta të LDK-së, ndash qët video në sabah, ndash në aksham, ndash sabah, kur dush ata flajt janë. Ata si që në gjumë dimnor, si arushat. Ata çohen veç në 4 vjetë që atëherë kur vinë zgjedhjet, dolin bërtosin, na kanë vra këta, na kanë sakatu këta, na kanë rrejt këta. Edhe si të kryen zgjedhjet, ata flajnë tani ma për 4 vjetë nuk i shekosh. Për Albinin s'kem shka me folë, e din krejt bota. Shka ki me folë për Albinin? Shka me thonë për Albinin? Njeri që ka tana të mirat. Tana të mirat. King, e sopi. E shisha në Angli atje, bane men mrejti Anglisë, shkojke ja puthke dorën Albinit. Çka me thonë tjetër, po? Çka ki me thonë keq për Albinin? Pej natit mundesh me thonë shka dush, ama me fakte s'mundesh. E për këta, PDK-s, edhe këta si kanë punë mirë hiq. Veç inshallah kalon që kjo stuhia, që ky shivi i madh, se për me e kanë punë keq. Inshallah marrin vetin, bile rrinë stabil që ato ka 18-20 përqinshi, se qysh po shihet puna në katër parti, këta kanë me shku në 60.000 vota. Kjo është e sigurt. Po, nëse. Po, mirë se është për Albinin, se me pas opozitën qaq dobt, shka me bo me ta, burë. Atëherë ma mirë hiq mos me ekzistu opozita, se me pas opozitë me, me, me 50.000, me 60.000 vota. Ja. Nëse po e përshëndes, e kalon një vikend të bukur.